Që nga viti 2011, banorët e Prashevës me shumicë shqiptare për një vërtetim gjyqësor të gjykatës duhet të udhëtojnë rreth 80 km deri në Vranjë. Po, dërsa në gjithë vendet funksionë zyra notereve, besoj se edhe këtu është shumë e nevojshme. Për mos më maltretu qytetarët me shku shumë larkë në Vranjë, po të kilometra larkë piktuit, besoj që është shumë e nevojshme që t'i kryin këtu punë me noterë. Zyrtarët e pushtetit lokal në Prashev kërkojnë nga Oda e Noterëve të Serbisë lejimin e funksionimit të zyrës së noterit në Prashev. Sipas tyre, në këtë komunë ka kuadër të kualifikuar për noter, ndërkohë që pritet leja për hapjen e zyrës. Ne kemi bërë kërkesën që të hapet zyra e notarit në komunën e Prashevës, duke e ditur se edhe kemi kuadrat e duhur që të punojnë në këtë zyre, atëherë e kemi pasur të arsyeshme që ta kemi edhe ne këtë zyre këtu në Prashev. Dhe të mos maltretohet qytetari ynë që të shkojnë në qytetin më të afërm të Vrajës që të vërtetojnë një kontratë e ku i bën 80 km. Ejsuf Mehmeti, gazetar, mendon se zyra noterit është dashtë të hapet edhe më herët. Sigurisht qytetarët kanë pas nevojë shumë më herët kjo të bëhet, por megjithatë edhe pse pushteti lokal i tanishëm ka bërë këtë kërkesë, është një kërkesë shumë e qelluar për interes qytetarëve. Si pasojë bojkotimit të regjistrimit të popullsisë në vitin 2011, Prashëva mbeti pa gjykatë themelore. Qytetarët detyrohen që për çdo kontest gjyqësor ose shërbim të saj të drejtohen në Vranjë. Me çast përveç humbjeve materiale, përballen edhe me burokracinë, presionin psikik dhe humbjen e kohës.